Me ditë arin tani në Kosovë, shoqatat e pensionistëve atje hodhën sot në protesta në përpjekje për të nxitur autoritetet që të ndryshojnë projekt ligjin aktual për pensionet që sipas tyre nuk përmbush as më së shumti kërkesat e tyre. Ata angulin këmbë që pensionet përfshin 60% pagës mesatare që llogaritet të jetë rreth 350 euro. Por autoritetet thonë se kjo është e pamundur në kushtet aktuale në cilat ndodhet vendi. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Shoqatat e pensionistëve të Kosovës u hodhën sot në protesta me kërkesat për trajtime të mirë të kësaj kategorie dhe për të kundërshtuar skemat pensionale të financuara nga shteti. Riza Shala, kryetari i sindikatës së pavarur të pensionistëve në Prishtinë, tha se tash e 12 vjet pensionistët po presin veprime për ndryshimin dhe përmirësimin e gjendjes së tyre, dhe tash kanë vendosur të hidhen në protesta me kërkesat e qarta për institucionet. Na sot lypëm aprovimin e ligjit mbi sigurimin pensional e invalidor, i cili siguron pensionin në bazë të kriterëve të punës dhe të kontributeve të pagura nga puna. Ligj i cili është i ngjashëm me të gjitha vendet e tranzicionit dhe me ish Republikat Jugoslave. E dyta, kategorikisht e hudhëm poshtë ligjin, draft ligjin i cili është dhënë parlament dhe ju ka kthyer qeverisë për diskutim, që ai ligj mos të aprovohet sepse ai ligj është diskriminues dhe pozitën e pensionistëve jo që e përmirëson, po e vërteton një pozitë. Aktualisht pensioni më i lartë arrin në 85 euro, që siç thot pensionisti Jakub Makolli nuk mjaftojnë për asgjë. Komponuat 30 vjet ndërndik, e që tash 80 euro i marr prej shtetit tonë penzi. Çka janë aty? Prej loqës dalin, me bli loqët, me bli koqës. Si pas projekt ligjit që është në rishqyrtim, pensionet do të sillen nga 50 deri në 100 euro që për pensionistët paraqet një situatë të papranueshme. Aziz Abrashin nga shoqatet e pensionistëve thotë se pensionet do të jenë më të larta, ndërsa përkënaqësitë e tyre kanë të bëjnë edhe me kategorizimin e pensioneve, çështje kjo e përfshin në njëra nga pikat e projekt ligjit. Duhet të mirët se paku 40% të rrogës mesatare, a normalisht kishtë me qenë 60% të rrogës mesatare, edhe mos të përzim dardat me mulla, një profesorit alamet akademik të japin 80 euro, edhe një punëtori që kur s'ka punu as kuqës të meritajtë. Për të bëmë disa diferencime të vogla, barën të arruin dignitetin i njërëzët të Kosovës. Por zyrtarë të Ministrisë e Punës dhe Mirqeni Sociale vlerësojnë se aktualisht rritje pensioneve dhe në 60% të pages mesatare nuk është e mundur, që është në ndërkaq pritet të debatohet edhe me përfaqësuesit e fondit monetar ndërkombëtar që kujdesen për qëndrueshmërinë dhe disiplinën fiskale të Kosovës. Kosova kishte një fond pensionesh i cili është tërhequr nga administrata serbe në përfundim të luftës së vitit 1999 dhe pensionistët kërkojnë që kjo çështje të jetë pjesë e bisedimeve me Beogradin të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Për Serin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.